Legjislatura e 7 e Kuvendit Kosovës u mblodh sot me betimin e deputetëve të rinj të dalë nga zgjedhjet e 6 tetorit. 111 deputetët e pranishëm në seancën konstituive bën betimin, pasi më parë komisioni verifikues si mandateve dhe miratimin, ndërkohë që deputetët e tjerë që mungonin do të betohen në seancat e ardhshme. Kuvendi i ri do të ketë kryetar Glauk Konjufcën, i propozuar nga Lëvizja Vetëvendosje dhe i votuar nga deputetët e Vetëvendosjes dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës, ndërkohë që ligjvendësit e Partisë Demokratike të Kosovës votuan kundër. 75 vota ishin pro Konjufcës, 27 kundër dhe 6 abstenime. Ndërsa Arbriena Gafci, e propozuar nga Vetëvendosje, Kujtim Gashi nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Memli Kresniqi nga Partia Demokratike e Kosovës, bashkë me Slavko Simic nga lista serbe dhe Fikrim Damka nga komunitetet Pakic, do t'jenë nën kryetarët e rinj. Duam që t'ju falenderojmë që e themeluat legislaturën e 7 të Kuvendit të Republikës Kosovës. Ju falenderoj që na e besuat këtë detyrë të rëndësishme dhe e cila është me shumë përgjegjësi. Ne ju garantojmë që edhe si kryesi e Kuvendit Republikës Kosovës, që do t'i kryem detyrat tona, ashtu si që kërkohet, me shumë nderë, si pas ligjeve të Republikës Kosovës dhe si pas kushtetutës tonë, e cila është në fuqi. Por ndërsa Vetëvendosja dhe Lidhja Demokratike e Kosovës i bashkuan votat për kryetarin e kuvendit, ato ende nuk kanë arritur të gjejnë një marrëveshje për qeverinë e ardhshme, ku problem kryesor duket se është emri i presidentit.